to Mikhail. Është ekspozita e dytë që ju po hapin duas. Ishte ndryshim, në atë kohë hapen një tip tjetër ekspozita, sot një tip tjetër. Çfarë mund ta thonë për këtë ekspozitat? Kjo është vazhdimi i ekspozitës që ju e keni projektu para 2-3 vjetës. Dhe është një përzirje e disa loj arteve. Si që shikoni, unë jam Mikhail Katios. Është përzirje e disa loj rrymave, është përzirje e kubizmit, që unë e preferoj shumë Picasso, Gjergj Brakun. Është edhe përzirje e artit ekspresionist, ose edhe e artit modern, artit modern italian, me fjellë. Ku jeni bazuar me këto piktura? Po, tu, si që ta thash, jam bazuar në stilin kubist. Po. Në fjellë, janë forma kubiste. Qiko, ne jemi rrit në një qytet bregdetar, Zoti Pjetër. Po, jemi rrit, më falë, jemi rrit në një qytet bregdetar, dhe ne plajin e kemi pas qysh nga të tonën. Po nga është Durrësi është personifikimi i Durrësit është plazhi modern. E ka pas këtë të pakën. Me atër ne kishim lidhe me perëndimin me Europën. Atër e ku vinte vera duke si kur Durrësi ishte Europian. Edhe pak a shumë. Këto janë si thush influencat e asaj kohë. Që artisti i shfaqen mas shumë vite. Pak a shumë unë e kam përtojnë. Shpesh herë. Sa ko ke punu me këtë ditur? Po. Me këte mund të kemë përnuar... Me gjitha? Me vite rjeshtë. Me vite? Me vite rjeshtë. Unë kam 30 vjetë që me artë. Me ti? Inicjet, fillimet e artit tim janë tek arti futuristë. Kam punu me vite rjeshtë në arti futuristë. Sepse duhet kesh parasysh e gjeshë zoti gazetari që duke qenë dhe duke studiu për inxinjeri, kam marru fakultetin inxinjerisë, përveç asaj, jam dhe një artist i vjetër. Sikur më ka influencu me fjallë dhe disa leksione, të geometrisë deskriptive, sikur më japin atë imagjin, më japin më imagjin e artit futurist, me fjallë ato interseksionet e trupave, dhe paka shumë, ka qenë influenca e futurizme, po edhe influenca e geometrisë deskriptive. Me vite, kupton? Zoti Pjetër, titulli Interstellar Medium, është art. Po, prej me, ky titull më ka ardhë nga që unë e përqej jashtë mase astrofizikën. Ta thash që është një përzirje arti im. Edhe, më fjellë, ndikimi që kam unë nga natyra spaciale, jashtë sistemi tonë djelorë, galaksit, ata unë jam marrë me vite me këtë punë, sisteme galaksit, dhe apsia i interujore, kjo është titullë. Edhe si gjutë kjo të? Apsira në gjurë në albanese, arbneshe, si themine, është apsira ose ambienti interujor. Interujor. Zoti Pjetër, universi jonë është i përbëm nga dy elemente. Leta, më të letat janë hidrogeni, që është përbëm 95% të, jo në të, të 90% të universit, më fjellë, sasia total, elementeve kipë mikë, përbë 9% hidrogen, 5% helium dhe një 2-3%, 4% janë të gjitha elementet e tjera. Një po, që, ku e ka hidrogeni, si tush, rëndësin? Sepse të gjithë yjet që ne shikojmë lartë atje, që është janë duke fillu nga Shakespeare ose nga shumë më shpejt, që janë influencu nga nata shumë e hyjet me bukur, janë me karburanti atyre është hidrogeni. Po kjo pikur? Po, si shta thash dhe shparë, Zoti Pjetër, duke u influencu nga plajit Durrësit,
Më kanë gjenë në mende, gjithmonë gjenë në mende artistit. Në mënyrë spontanës, kam kalu në paraqitjen e disa femrave. Nga jere unë i thënë këtyre femrave, sikur janë në një planet tjetër, një eksoplanet. Ta kam thënë dhe jere tjetër, zoti Pjetër. Sikur janë në një... Këto kanë qenë një anije kozmike, prej... Vetëm të shkosh Mars, do nën muaj. Ja, nën muaj. Të rishë brenda, aty kryon depresioni psikologike, aso gjanat... Ideni së pikture, ku e mërë? Ideni... Ta tash... Vjen mënyrë spontane. Artisti do t'jesh, do t'jetë pak feminist. Art, pa femër, nuk ka kuptim. Po për këtë tjetërë? Po, këtu pak a shumë kam mas straku pak, jam bëmës, e kam stilizu pak punën. Ndështë aty është pak më realiste këtu, jam mundu të fusë dhe stilin kubis, po kam fut dhe element nga të mijat, mi fjallë që janë të arti tim, dhe janë pasaporta ime, ose të thush teknika ime. Kam teknikën time, zoti... Po, si, për shfarë të shkullë, për të s'ka dhe. Këtu sigur. A, po. Bravo, mirë që më the. Këtu është, unë të thashe merem edhe me astrofizikë. Këtu Andromeda Galaxy, po, që ndodhë? Andromeda Galaxy, du të dishi që universi është në zgjerim. Është si puna një eksplozioni që... ekspansioni madhë që zgjerohet, zgjerohet, zgjerohet dhe një astrofizikan amerikan Edward Hubble ka emrin kjo anije teleskopi ndoshta nuk e kështu thot që zgjerimi shpejtësia e zgjerimit është 70 km në sekundë shpejtësia, mirë po kjo nuk është konstante astrofizikanët dhe qëtë konstante për momenti, po ajo mund të rritet me kalim në kohës. Edhe kjo galaksia Andromeda, më falë Pjetër, se nuk janë të kështu, se fusim Martin, po fusim dhe shkencë këtu. Në vend që të largohet në ekspansion, shikojnë ke spektrin elektromagnetik, si mas efektit Doppler, austriak, që në në kanë një muja shmasën e albanezve, kjo futet ke red shift, do më të spektri blu, spektri kuq, do më dhënë, kjo në afrohet ne, nuk largohen, sepse largohen, si të lumbaci, largohen, kjo është sekunda, kjo në afrohet, dhe thënë që mas 2-3 miliarda, nuk e di, do intersektohen të dyja. Galaksia jonë me të, kjo është tre fishin e galaksis tonë, Andromeda. Zoti Pjetër, po për këtë loj tipi këtë nështë, farë më më përështë? Êshtë vazhdimi ati stili që kam onë me fjallë, që jam influencun nga astronomia, nga astrofizika. Shikon, këte këtu, ne e themi kësaj, astronomat, jo, unë nuk jam astronom, jam pjeshtë një artist dhe edhe një ingjiner më falë. Kërë quen gjigandi kuqë, djehuj, zgjerohet, duke ju maru karburanti hidrogenit dhe që këthejet në helium, zmadhohet, mund zmadhohet, mund vit diri afer planetit afordit për shumë djehuj johën. Edhe imagino këte astrofizikantët ose astronomen e shtrirën dhe një planet, eksoplanet, janë një qikë punët e mija, sëti Pjetër, janë pak shumë, ekstra terestiale, jashtë toksore, jam mundu ashtu, artisti, qiko, është ideje artisti të futë të kuto, unë kam këtët anë pozitive, sepse duke qenë dhe ingjinerë, duke studiu këto astronomin, astrofizikën, nuk e kanë piktorët e tjerë, sepse është e vështirë, arti... Po të ke studiuar? Po, kam studiuar dhe ndjekë. Edhe këtu përseri me djelë. Po, është... Djelë është... Kërësarë. Pa djelë nuk ka jetë, zoti Pjetër, zoti gazetarë. Djelë është jetë a jonë, është burimi jonë. Ne jemi një pjesë e djelit.
Një pjesë e djelit. Edhe këtu është një relax, një femër. Eshtrije. Sikur personifikon dhe detin, me fjalë duket sikur nga det kthehet në femër. Unë e njoh transformimin. Janë shumë artistë që i transformojnë, me fjalë detin e bëjnë si femër, shishen e transformojnë e bëjnë si tru femre. Po për këto dy lloj kikosh. Këto mund të them janë post-futuriste, kjo lartë këtu. Shiko, shkencëtarët njohin, ne jetojmë në një botë tridimensionale. Mirë po, në fillimet e veta, universi ka qenë 11 dimensional, 11 dimensione. Imagino, Zoti Pjetër, se do të njohim gjësi, gjësi, lartësi. Po, këto, sangel, 8 dimensione tjera, që ne nuk i njohim, thonë janë të palosura në pikën gjeometrike, janë brenda pikës gjeometrike. Si mas mekanikës kuantike, se merem dhe me mekanikë kuantike. Më fjallë, dimensionet e tjera. Ideje kësaj pikturës. Ja, kjo është, më fjallë, është, kjo është një punë abstrakte, një... Ndoshta, shiko, e kam fillu për femër, një femër, si që, po, e kam abstragu me format ndryshme, e kam... Kjo është e gjitha, dhe kjo paka shumë, po e njëta, po e njëti stil, me fjallë, tu kam punu me pastel. Një... Qëfar të kujton për këtë? Po, kjo më kujton një mazditet me një qiell pak të... Të mjegullt me, ndoshta me ato orejt nga vullimi i detit, ka johët një si ngjyrë pak e zbet, edhe një femër që unë. Vetëm me femër a ke përte? Unë jam, e kam dhe këtu arti dhe feminist, dhe feminizmi. Unë artin pa femër nuk e... Se nuk mundem dot, nuk mundem dot, Zoti Pjetër. Edhe kështu po këtu. Edhe kjo është stilim, me fjalë. Ky është stilim. Të gjitha janë stilim. Shiko. Duhet të dish për veçantë. Është stil i veçantë. Jam albanez, po jam i veçantë. Mund të kem marrë nga shumë piktorë, me fjalë këta profesorët tanë të. Unë si... Mikel Pranaer, një stil të tillë, piktura të tillë, unë nuk kam parë. Po jo, shdo piktur me një dhe femë. Gjitha. Më ka danë formë spontane. Ndo është ta e ndjej unë femër në qyqë. Shiko, pa femër nuk... Si, femër unë e personifikoj si djelin, Zoti Pjetër. A ka jetë pa djel, jo? Pa femër. Edhe pa femër, edhe për të abitur, sepse ne njohim vetëm femërën toksore, po ne nuk e dim se si mund jenë femrat në eksoplanetet e tjerë që janë të banushëm, që akoma nuk është gjetë, janë zbulu edhe 4.000 eksoplanete dhe asë një nuk është zbulu me që të ketë jetë. Gjitha janë shkretume jo me temperaturat larta, 500 grad, ose janë si puna Jupiterit, planete gas, kupton që zhytë, përfundon gaz metani, këto, e du femërën, pa femërë unë nuk këshu. Jo se jam feminist, do më dhe në jam këshu. Më përqen, ideja, më përqen, nuk e pareqis me format të plota. Piktur pa femërë nuk ka këto. Pashti, mund këtë, po, nuk e di, unë aty jam, më delë më njërë spontane, të thasë të pjetër. Po për të pjesë pikturë, shfa mund në thrash? Pa tjetër. Me vajza? Me vajza, po, ja këtu. Shikon që s'ka vajza? Po, personifikojnë vajzën këtu format, kështu janë. Shikon këto format? Po. Falë se të ashti ne të përmend për shumë gjokës i femërë. Shikon, janë hakimet, gjithë format e femërë. Po, kjo është stili im që jam influencu nga futurizmi, po. Edhe këto paka shumë janë në karbon, më përqenë si janë...
Si idee, ja, stili ekspresionisme, post-expressionisme, se kan kan përzgjedhet pak me si ta them aty me artin abstraksionist. Po këtu un kam fut një strukturë ADN-e. Një si formë spirale, ashtu mirë momentale. Momentin, mi fjallë, më kanë dalë nga shpirti, ashtu, nuk është se... Nga eksperienca që kam prej vitesh, punoj edhe me subkonsciencë. Faleminderit, zoti Pjetër, se e gazetari, shumë i mirë. Vjeni... Ti e ditë, unë i kam bërë gjithë piktore në Dursak, me gjithë. Pa. Stil të tilë, anë me lafë shumë këtë e erë. Shikoni, zoti Pjetër, e kam abstragu djelen, jam influencu këtu nga një piktor frances, André Masson, a i përdorë të këto forma, kështu. Pashi e kam stili im, do më, unë nuk kopjoj, po, ide do marë, për shumë, se nuk jam jetoj në një, kështu, jetojmë në Europë, do marim nga kënë, nga i, edhe këtu po ka shumë, është metamorfoza e themu. Shiko, shishem nga stili futurist, e kam... Shishem është këtë moshtu nga futë gjokës e në themës? Po, është metamorfoza e shishes, këthejet në formë trupi femre, bukurë një bukurose, bukurë. Zoti Pjetër, unë kam shëtit Europën. Po, rasa albanese e femrave është... Më e bugra. Më e bugra. Po kjo ide? Po. Po kjo, po jo është? Jo, këte në punët e mjetë fundit që kanë bërë këto kohë me film. Mujnë qeshorit. Qeshorit, fundi prillit. Këte në thjesht një, si të themon, një sistemi ekspansioni i universit, edhe këtu është ekspansioni i shpirtit të artistit. Një ekspansion, një shpreje emocionale e artistit me fjallë. Trupa femre të përzirë me elementet universit, me djelin, me nuk e di, me... Kjo është gjitha. Po, kam përdojrë pak artin, më falë, artin abstraksionist në këto punë. Është një shprehje momentale e artit e shpirtit tim. Thjesht kjo është. Të del nga... Del nga zemra. Del nga shpirti. Po kjo është stili është? Kjo është stili im, zoti Pjetër. Është stili... që më falë se kështë këllë aty. Stili që më personifikon mu si artist. Është një stil që unë nuk e kam parë të kërë. Po nëjë dhe artisti e Europian, Amerikan. Po, unë e kam përzemër këte loj stili, kuptën. Po prapë tu e kam futur, si që thash, trupin e femrës. Shikoj, zoti Pjetër? Edhe këtu po ashtu, është stili futurist, modern. Unë këtu me të ndërë dhe kam përdojë dhe i të pak rjedhjen, ma përqen, shiko, rjedhja e bojes, jam influencu pak edhe kam dërmend në ekspozitën e arashme, kam pun tjere pa ekspozu, kam bi 2000 pun, zoti Pjetër, bi 2000 pun me përmasa nga 2 metra, 3 metra, nuk mundin, jam një artisti pa zbëllum. Jo, se, zbëllum. Një zbëllum, flasë në rangë. Në rrëdhja, po. Më përqenë... Rrëdhja. Më përqenë rrëdhja, sepse ka përdorë një... disa pjestarë të një grupi shumë modern, mas luftës dytë botërore, quhet grupi Cobra. Kopenhagen, Bruxelles, edhe nuk e di, Amsterdam, me fjallë. Janë Beneluxi, janë vendet e Beneluxit, po mas luftës dytë botërore këto humorën me artin ekspresionismi, me si t'i vi artistit. Zoti Pjetër, si t'i vi, si
forma nga më të çuditshme, më të habitshme. Unë e dua të ardhë, nuk e di, e kam studiu edhe jashtë, me fjalli kam pa, dhe mundet që të bëj një ekspozit me ato. Të të bëj një pytje të fundit. Po, më bëj një pytje sa të dush, zotit tjetë. Kështë të pytje që ne të vërda mbyllë në pasë. Qëfar ke nërmën të bëshma? A ke nërmën të vazhdojsh të punë? Pa tjetër. Asë ke nërmën të vazhdojsh? Me shfar do në përëqit e po tem, mund kemë mbi 1000 punë që unë nuk i kam ekspozu. Janë super moderne. Unë do të vjedhë studiët të bëjarë. Do vim, do arim të bëjmë atë, kam një studiët mirë, kështu. Po, të thash, të grupi Kobra, mu më përqen një Norvegjes Asger Jarn, i vdekur. Ka pëdekur në 72-shën, një artist modern, një abstraksionist, i shkërkyshëm. Po unë jam afër ati. E përnoj... Në hapës ekspozit tjetër... Pa tjetër do t'apë. Për në premton? Wow! Unë të ngëte! Për në premton? Qiko? Për popullin e Durrësit, për artistët Durrësit, qëfar do bësh kodë fundit? Qëfar do rejatë? Zoti Pjetër, unë kam bëgë gati 9 ekspozita në Durrës, duke fillu nga... galeria e vjetër me Koçeri Silin që nuk më vjen që është profesori im Koçeri, nuk e di se ku ndodhe tani pa, si do të mbyllësht të bëjë mbyllëja fjallët e fundit fjallët e fundit dhe shu deri sa të punoj Dora unë do punoj në artë sepse du artin e kam fillu qysht mosht adolescente kam punë nga ajo kohë, mi fjallë nga vitet, fundi viteve 70, vitet 80, tonë kam punë. Zoti Pjetër, në kohën e komunizme, në unë bësha nudo. Dhe i kam nudo të pa ekspozume. Kam kjerë ti ekspozoj ato, mi fjallë, do të ekspozoj. Të kohës parë. Të kohës parë, të viteve 80, nudo. Edhe... një planifikim nuk është nga njerë të delë dhe spontane, do të merë me këtë stil, do merë me atë, do merë me dadaizm, me futurizm, ose me fovizm, që më përqen një ashmasë, pestashe fovistet, që kërqyshme. Dashur, Mikel, këtu e mbyllëm intervjisën tonë, besoj që i e knaqëm, dhe presë të hapsh një ekspozitje të rëvë të rëvë, me gjithë se nuk dalën ekspozitujë, të gjithë ekspozitujë të rëvë janë të mrekullushë. Ashtu, ashtu. Të falenderoj me shpirë, lumë që në durët. Edhe unë ju falenderoj jashtë mase për... Korecim? Nuk diskutohet për korecim, për intervjisat që më banë, se nuk kam pas një intervjis me fjallë kaqë... Kaqë gjatë, kaqë banë. Kaqë... Më të studiu me fjallë, intervjisa lajmesh, nuk i përqeta, bile unë... Mirë direkt pikturë. Direkt pikturë merë me një artist, qa no, se të lajmi, me lajmi njepe dhe një gjithë tjetër banale, komerciale, nuk e di. Falemderit me kaqë. Falemderit me juve, falemderit.